Dhe rikthehemi edhe një në studio të ndruar shikues për të folur në vazhdim për atë temë që e prezantuam edhe në hyrje të programit, ku thamë që mbahet një konferencë mbi ndotjen e ajrit dhe planifikimin urban në vendin tonë, për shembull në rastin konkret, por gjithmonë duke marrë shembuj të mirë nga qytete të mëdha që i kanë zgjidhur ka herë këto probleme. Dhe normalisht gjithmonë është mirë të marrin përvoja të tilla që edhe mund të adaptohen mandej në vendin tonë. Dhe janë ekspertë nga Franca konkretisht që kanë ardhur për të ndarë këto përvoja me kolegët e tyre në Kosovë, ku edhe do të mbahet pra sot konferenca e do të diskutohet mbi këto tema. Është me ne Michel Lari Charlu. A gabova shumë ajo? E thash mirë, faleminderit. Është drejtoresh menaxhuese e zhvillimit të qytetit të Bordeaux. Mirëmëngjesi. Është Sofi Maktar, eksperte mbi shkencën e mjedisit, klimën analitike dhe klimën e mjedisit. Mirëmëngjesi edhe për ju. Dhe Leman Kamberi është zonja që do të na ndihmojë në përkthimin. Vetëm theme që konferenca organizohet nga ambasada franceze në Kosovë dhe Balkan Green Foundation, pra dhe diskutohet mbi atë temë që e përmenda edhe më herët. Po, a mund ta kuptojmë pak për bashkëpunimin edhe për mënyrën se si organizua kjo konferencë në Prishtinë? E dim çfarë problemi kemi ne edhe me ajrin edhe mbi këto probleme të mjedisit. De l'environnement et de la pollution au Kosovo. Pouvez-vous nous expliquer comment avez-vous organisé, comment avez-vous coopéré pour organiser cette conférence aujourd'hui? C'est moi qui commence. Michel. Bonjour. D'abord, je suis très contente d'être au Kosovo et d'y revenir, puisque je suis venue il y a quelques mois découvrir votre belle ville de Pristina. Jam shumë e lumtur që gjendem sot në Kosovë dhe që vi përsëri faktikisht se para disa muajve kam qenë për herë të parë dhe kam zbuluar vendin tuaj të bukur. Je représente ici la ville de Bordeaux, que peut-être que tout le monde connaît ici à cause de son vin, et je représente son maire, Alain Juppé. Përfaqësoj qytetin e Bordeaux, besoj se shumica prej jush e njohni qytetin e Bordeaux për shkak të verës tonë, edhe përfaqësoj edhe komunën, edhe kryetarin e komunës tonë, Alain Juppé. Et si nous avons été invités par l'ambassade de France, c'est sans doute parce que la ville de Bordeaux a eu à régler il y a quelques années le même type de difficultés que connaît Pristina aujourd'hui face à la pollution de l'air. Arsyeja pse na ka ftuar ambasada franceze faktikisht përfaqësuese të qytetit tonë është fakti që edhe ne para disa viteve jemi ballafaqur me probleme të ngjashme dhe është dashur të gjejmë edhe ne mënyra të ndryshme për të zgjidhur problemet tona. Bien entendu, les solutions ne sont pas toujours exportables parce que chaque ville a sa spécificité. Tu marr parasysh se çdo zgjidhje nuk mund të eksportohet, pasi që çdo rast është rast në vetë, ka specifikat e veta gjithsesi. Mais je pense que nous pourrons témoigner et dire sans doute qu'il y a toujours des solutions aux problèmes et qu'il faut être très optimiste si on est très tenace et volontariste. Po ne gjithsesi dëshirojmë që të dëshmojmë edhe që të tregojmë që duhet vazhdimisht të jemi optimist, se çdo herë mund të gjenden zgjidhje. Kështu që në bazë për Sofin, në bazë të një nuk e di, vlerësimi të shpejtë që keni pasur mundësi ta bëni sigurisht edhe për Prishtinën duke qenë vetë këtu për Kosovën, edhe në bazë të asaj që e keni lexuar atyre informatave që keni. Cilat janë këto problemet kryesore që duhet të trajtohen në mënyrë shumë më urgjente, më emergjente? En se basant peut-être sur les données que vous avez lues, peut-être une évaluation concrète que vous avez faite vous-même en venant ici au Kosovo, quels sont justement les problèmes auxquels sont confrontés la population ici et comment est-ce qu'on peut régler ça en fait? Alors tout d'abord, moi aussi je suis très contente d'être aujourd'hui à Pristina. C'est la deuxième fois qu'Airparif, l'Observatoire de la qualité de l'air, vient dans cette ville. Edhe për mua është hera e dytë, faktikisht që gjendem në Prishtinë dhe jam shumë e kënaqur e lumtur që vi përsëri. Si përfaqësuese e Airparif, që është observatori i cilësisë së ajrit në Paris. Airparif, l'organisme que je représente, surveille la qualité de l'air depuis 40 ans en Île-de-France. Është faktikisht është një institucion i cili e monitoron e mbikëqyr cilësinë e ajrit për 40 vite faktikisht në regionin e Francës, e Parisit. Voilà, et je pense qu'une des choses importantes à noter également, c'est que la pollution de l'air touche la plus grande partie des grandes villes en Europe et dans le monde. Të cekim, ta kem parasysh se ndotja e ajrit është një problem që gjendet në të gjitha qytetet e mëdha në Francë, në botë, në Francë dhe në botë gjithsesi. Une de mes discussions avec les personnes ici et de la première mission qui a été faite par Airparif, ce qu'on a pu voir, c'est que les sources de pollution sont classiques. Gjatë takimit parë që kur kam qenë këtu edhe bisedimet që i kam bërë me përfaqësues të vendit tuaj, është që burimet e ndotjes këtu janë klasike.
avec le trafic, bien sûr, met trafic în GSC, le chauffage résidentiel, în avec grohien rezidențiale, une în part përshëpi. importante de charbon et de bois qui sont très polluants. Duke marrë parasysh se ngrohja bëhet me sëngjidh dhe me dru, të dytë janë docë shumë të mëdha. Et une usine de chauffage qui est très grande et qui est proche de Pristina. Duke marrë parasysh se keni termocentralin që është shumë e madhe edhe është faktikisht dy termocentrale të cilët gjenden afër Prishtinës. Po. Exactement. Po, a kemi alternative që jemi këtu për shkakun se thëngjilli tashmë është reduktuar paksa, si më thon, konsumohet në masë pak më të vogël se çka qenë në vitin e kaluar ose vitet e kaluara. Po thëngjill jo, dru jo, peleti po na thonë gjithashtu që është i rrezikshëm, termocentralet i kemi afër, alternativa të tjera nuk kemi sepse me rrymë edhe ashtu nuk është se qëndrojnë mirë. Cilat janë alternativat që duhet t'i zgjidhin qytetarët? Quelles sont les alternatives alors, puisque bon, la nouvelle politique en fait, il y a moins de charbon. Le bois, on dit que c'est polluant aussi. Donc, quelle est l'alternative pour se chauffer si on nous dit aussi que le pellet, c'est aussi un polluant? L'électricité, c'est également par le charbon. Donc, quelle serait l'alternative? Déjà, une alternative au chauffage résidentiel individuel, c'est des chaufferies plus importantes et dont les émissions sont mieux contrôlées. Njëra prej alternative do të jetë ngrohja që është grupore faktikisht, ku mund të kontrollohet e ku janë emetimet më të vogla. Les émissions, à partir du moment où elles sont individuelles, sont souvent beaucoup plus fortes que quand elles sont au niveau d'une chaufferie, parce que là, on peut contrôler les émissions. Ngrohja nëse bëhet në çdo banesë në veçanti, do të ketë më shumë emetime. Kurse nëse bëhet, për shembull, krejt ndërtesa me një kallëdaj të njëjtë, të përbashkët, atëherë mund të kontrollon edhe mund të ketë më pak emetime të gazrave. Ensuite, après, je ne connais pas le contexte local, mais le gaz est très peu émetteur de pollution. Nuk e njoh kontekstin lokal se sa i përdorni, po gazi është një alternativë mirë se ka emetime më të pakta. Jo, jemi larg asaj. Nëse flasim te qyteti i Bordeaux, për shembull, që e tha dhe zonja Michel, që kanë pasur probleme pak a shumë të ngjashme, por që i kanë zgjidhur sigurisht. Vous avez dit que vous avez été aussi confronté à des problèmes similaires à Bordeaux. Në kontekstin e Kosovës, ku ishin ose Prishtinës, Kosovës, ku ishin problemet që do të na dalin përballë, të cilat do t'i kemi më vështirë t'i zgjidhim? Étant donné que vous avez été confronté au même problème, quels sont les problèmes que nous pouvons avoir à l'avenir en changeant nos alternatives, en fait, en changeant nos méthodes de chauffage ou autres? Alors à Bordeaux, la source numéro 1 de la pollution n'était pas le chauffage, mais était la circulation automobile. Në qytetin tonë, burimi kryesor i ndotjes nuk ka qenë ngrohja, po ka qenë trafiku. Donc nous nous sommes d'abord attaqués à la question des transports en commun en réalisant 4 lignes de tramway. Ne kemi filluar me trafikun urban, duke themeluar, duke krijuar 4 linja të reja të metros. Donc nous avons réussi à enlever 30% des voitures dans la ville. Kjo na ka mundësu faktikisht 30% të veturave në qytet kanë qenë më të pak. Parce qu'il y a les solutions alternatives des transports en commun. Et ça nous a permis surtout d'améliorer la qualité de l'air. Aujourd'hui, la qualité de l'air dans la ville de Bordeaux est meilleure que la qualité de l'air dans les communes périphériques. Na ka ndihmu shumë ta përmirësojmë cilësinë e ajrit, se me më pak vetura është përmirësuar dhe tani mund të themi se që cilësia e ajrit në brendësi të qytetit është më e mirë se në periferi të qytetit. Et surtout, le tramway a permis, en libérant les places publiques, de créer des espaces publics, de planter des arbres et du coup de créer des espaces de santé publique dans lesquels les gens peuvent courir, faire du vélo. Donc du point de vue de la santé publique, ce qu'on a fait en matière de circulation est très mesurable et très spectaculaire. Përveç se kanë ndihmu faktikisht edhe në ndotje zvoglimi i numrit të veturave, po fakti që kemi hapësira të reja me metron, tani tash kemi parë që ku mundën qytetarët të dalin, të zbavitën, të bojnë sport, edhe kjo është një gjë shumë pozitive edhe për shëndetin e popullatës dhe qytetarëve tanë. Parce que la question du chauffage est très différente au Kosovo et en France. En France, nous ne nous chauffons plus du tout au charbon et très peu au bois. Donc nous nous chauffons essentiellement soit au fioul, soit à l'électricité. Donc je pense que c'est difficile de comparer. Kurse për me krahasu për ngrohjen në vendin tuaj edhe në tonin është shumë vështirë me krahasu, pasi që tek ne nuk ka ngrohje as me dru, as me thëngjidh, ashtu që janë çështje krejtësisht të ndryshme. En revanche, nous avons un point commun qui est la nécessité de bien isoler les bâtiments.
évidemment pour mieux se chauffer. Et ça, c'est un sujet extrêmement difficile. Një temë që është mjaft e vështirë, por që është shumë e rëndësishme, është edhe çështja e izolimit të objekteve, të shtëpive, të tjera, të cilët sigurisht që edhe ndikojnë në ndotjen në ndër. Et si je peux ajouter quelque chose, c'est vrai qu'on ne se chauffe plus au bois. Par exemple, à Paris, on ne se chauffe plus au bois. Il y a néanmoins des cheminées ouvertes que les gens utilisent, mais plus par agrément. Et juste ce peu de chauffage au bois induit une pollution importante aux particules. Donc le chauffage au bois est une source de pollution et de particules. Desha vetëm të shtoj kur tham që nuk ngrohemi me dru, ka megjithatë disa shtëpia ku kanë kamine të hapur, vetëm mund me aty me kuptu se sa ndikon. Vetëm ato kamine të rralla faktikisht ndikojnë shumë në ngrimcat e ndotjes. Për shembull, sot takoni me kolegët kosovar, me kolegët tuaj, nuk e di nëse do të jenë edhe ata që vinë nga politikë bërësit, që të marrin këshilla që do të mund të implementonin mandej edhe, nuk e di, edhe në praktikë. Po, të kurimet e çështja e ambientit, të klimës, përgjithsisht ka edhe obligime ndërkombëtare, apo jo, që edhe ne si shtetë duhet të zbatojmë, të implementojmë. Vous allez rencontrer aujourd'hui lors de la conférence vos collègues. Il y aura certainement des politiciens ici, des politiques kosovars. Mais bien entendu, quand on parle du débat de la pollution, c'est aussi un défi, on va dire, global ou c'est également international. Donc comment pensez-vous régler ces défis? Que faut-il faire justement dans tous les niveaux? Je pense que la chose la plus importante, c'est que chaque citoyen prenne conscience que les solutions passent aussi par lui. Elles passent évidemment par des mesures nationales, mais finalement, chacun d'entre nous peut faire quelque chose. Et je pense aussi que c'est la pression en fait, des citoyens qui va pousser les politiques à agir, notamment dès que l'on touche à la question de la santé des enfants, le développement de toutes les maladies pulmonaires liées à la pollution de l'air. C'est un sujet dont il est normal que chacun se l'approprie et que les politiques contribuent et que nous contribuons internationalement à trouver des solutions. Évidemment, la pollution, elle se déplace dans l'air. Donc nous sommes tous responsables et nous devrions tous collectivement arriver à trouver des solutions. Mais je suis optimiste, je pense qu'on peut y arriver. Mais gjithsesi është e vërtetë, është e saktë se pasi që ndotja është lëvizje në ajër, nuk ka kufi që do të thonë të gjithë. Nuk i duhet vizë si të gjithë duhet të jenë të ballafaqur me të njëjtin problem, po besoj se është më shumë çështja e individuale. Besoj se çdo qytetar duhet të kupton edhe duhet të reagon, edhe me një farë mënyrë ku të reagon qytetari edhe politikat edhe nivel kombëtar do të reagojnë. Sidomos kur të flasim për çështjen e shëndetit, kur të flasim për shëndetin e fëmijëve me problemet e mushkrive, domthonë sikur qytetarët ta bëjnë një farë presion në politikë, në nivel kombëtar, po gjithsesi edhe në të gjitha nivele mund të mandet që të reagojmë të gjithë së bashku, po përsëri po e ceke që jam shumë optimiste. Pour que le citoyen puisse prendre les bonnes décisions, il faut vraiment lui offrir des alternatives. L'exemple de Bordeaux est très bon parce qu'il y avait beaucoup de voitures et à partir du moment où ils ont mis un tramway, le trafic a diminué parce que les gens avaient une alternative à la voiture. S'il n'y a pas d'alternative, il n'y a pas de choix. Është e rëndësishëm që të jipen alternativa qytetarëve. Shembulli i Bordeaux është shumë i mirë, pasi që ju është dhënë alternativa e metros qytetarëve dhe ata gjithsesi mandej kanë filluar që ta përdorin më pak veturën. Nëse nuk i japim alternativë qytetarit, ai nuk do të dinë se si të veprojnë. Si me thonë, duhet jemi mitësor me mjedisin, këtë e dim në secili moment, si me thonë, gjatë ditës, gjatë jetës. Po e dim që ta zëmë, për shembull, territori i Kosovës është gati për gjysmë ose edhe më shumë i mbuluar me male, por në qytete, në qendrat urbane nuk është se kemi shumë hapësira të tilla të gjithëbërora. Sa janë të rëndësishme këto? Për mjedisin, për ajrin. C'est très important d'être amical et avec la nature. On sait que dans le Kosovo, il y a beaucoup de nature, beaucoup de montagnes, mais dans les grandes villes, en fait, il n'y a pas beaucoup de parcs. Sont-ils importants, justement, d'avoir des endroits verts, des espaces verts dans les villes? C'est fondamental d'abord pour la photosynthèse, parce que ça absorbe le gaz carbonique, mais c'est surtout fondamental parce que les habitants des villes ont absolument besoin aujourd'hui, enfin ils ont toujours eu besoin, mais aujourd'hui plus que jamais ils ont besoin de faire du sport, ils ont besoin de courir, les enfants ont besoin d'être dans la nature, donc le développement des parcs est à mon avis une politique
absolument fondamental. On peut penser que c'est déconnecté de la question de la pollution. En fait, c'est très lié à cette question-là et ça participe du confort urbain dans les villes. Donc planter des arbres devrait être obligatoire. Besoj se është e domosdoshëm, besoj se ajo është lidhje direkte, çdo qytetar ka nevojë, çdo herë kemi pas nevojë, po tani më shumë se çdo herë më parë kemi nevojë me dalë, me bëu sport, fëmijët kanë nevojë me dalë në natyrë, dhe mendoj që ajo është thelbësore, është themeli faktikisht që duhet të krijohet, që të kemi një jetë urbane të mirë. Programe të planifikimi urban, për shembull, a mund të krijohen edhe oaza të tilla të vogla, të shfrytëzohen mundësi kudo që ka mundësi të mbillet një pemë, të mbillet, nuk e di, të ketë gjetbrim në mënyrë që thjesht të kemi kudo që ka mundësi, për them. Po se donc pensez-vous qu'il y a c'est important d'avoir des petits oasis, on va dire, de nature dans les villes, mais on n'attend pas toujours avoir des grands espaces verts, mais vraiment que chacun plante des arbres pour avoir des petits oasis verts dans la ville, dans la planification urbaine. Oui, à Bordeaux, on permet même aux habitants de planter les trottoirs. Po gjithsesi unë e tham edhe më herët që është e domosdoshme, duhet të ishte e detyrueshme që të mbillen sa më shumë. Në qytetin tonë faktikisht në Bordeaux i lejojmë qytetarëve që të mbillen edhe nëpër trotuare. Të mbjellin pemë ose diçka nëpër trotuare. Edhe ato që janë të ruajnë, të mos i prejnë kurrë që bien entendu ceux qui sont existants bien sûr, ne pas les toucher, ne pas les endommager bien entendu. Évidemment, ne jamais couper d'arbres. Sigurisht kur nuk lejohen që të prejnë ato. Se të ne i prejnë, i pengon për një reklamë edhe heq një dru ose disa, mos e thuj se nuk është për krenari. Tregoni edhe diçka të fundit, e dim që thjesht duhet të bëjmë shumë edhe për riciklimin apo jo. Si kanë zgjidhur këto probleme, ose ç'a bëjnë me mbeturinat që mund të riciklohen në Bordeaux, në Paris, kudo në Francë? Une dernière question, en fait, c'est sur le recyclage. Que faites-vous dans votre ville, à Bordeaux ou dans les autres villes, en fait, pour recycler les poubelles ou toutes les immondices, ou s'il y a les déchets? Alors, nous trions nos déchets. C'est-à-dire que nous séparons ce qui est le verre, du plastique, des déchets organiques, ce qui reste dans vos assiettes quand vous avez fini de déjeuner. Nous faisons ça depuis 30 ans. C'est très, très, très difficile. Kemi filluar domethënë tash 30 vite me bëu këtë ndarjen e mbeturinëve, plastikun, letrat edhe këto mbeturinat organike, është shumë vështirë. Il n'y a qu'une façon d'y arriver, il faut apprendre aux enfants dans les écoles à trier leurs déchets. E vetëm mënyrë për me arritur ta bëjmë këtë politique faktikisht të ndarjes është t'i mësoni fëmijët qysh prej shkollës, se si e bojnë ndarjen e mbeturinave. Ils apprendront ensuite à leurs parents à le faire. Edhe fëmijët mandej do t'i mësojnë prindërit e tyre. Po do të ishte interesant mandej t'i shohim edhe ato produkte të ricikluara, thjesht të shohim që nga një mbeturinë, nga një plastik e gjuajtur mund të krijojmë. Et peut-être leur faire comprendre aussi comment, par exemple, d'un déchet, on peut créer un nouveau produit. Ajo do t'i motivonte shumë mandej. Ça les aiderait bien sûr à comprendre. Bien sûr. Et nous les recyclons. Nous recyclons le verre, nous recyclons le plastique, nous recyclons. On le fait maintenant en France de façon générale, mais ça a été une entreprise très, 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 très compliquée. Po gjithsesi tani, domethënë ne bëjmë reciklimin e drunit, të qelshit, po gjithsesi ka qenë një ndërmarrje që nuk ka qenë edhe shumë e lehtë për të implementuar. Atëherë, ne kaq kemi kohë për këtë intervistë. Faleminderit shumë që ishit sot. Merci. Michel, Sofi. Vetëm të themi që në orën 15:30 apo jo në bibliotekën kombëtare të Kosovës në Prishtinë. Ora 9 fillon deri në 15:30. Deri në 15:30. Domethënë vetëm pas gjysmore fillon konferenca, nuk e di nëse mund të vinë edhe ata që thjesht kanë interes, janë të Donc la conférence commence à 9h jusqu'à 15h30. Est-ce que c'est ouvert au public? Est-ce que tout le monde peut venir, ceux qui ont intérêt? Bien sûr, tout le monde doit venir. Jeni shumë të mirë se ardhur. Duhet të vini, edhe duhet të shkoni, të merrni këto këshilla të mira nga ekspertët që kanë ardhur nga Franca për këtë punë dhe të këmbejnë, si më thonë, edhe përvoja mes tyre. Janë edhe shumë njerëz të shoqërisë civile që janë aktiv në vendin tonë dhe mbase mund të vinë edhe të këmbejnë përvoja, të marrin mësime të reja. Shumë faleminderit edhe një herë. Merci beaucoup. Ishte kënaqësi që biseduam. Ne të nderuar shikues, shkputemi për pak këtu nga studio programit të mëngjesit marketing dhe pas disa sekondash kthehemi për materialet e tjera.